Mirëmëngjes edhe një herë të gjithëve. Gëzohem që jemi së bashku në shërbesën e Krishtlindjeve. Edhe siç besoj më keni dëgjuar edhe mua dhe të tjerë që kemi thënë që e nuk e dim tamam kur ka lindur Krishti, por e dim me siguri që ka lindur, edhe megjithëse ne testojmë edhe e përdorim këtë kohë faktikisht për të gëzuar, për të dëshmuar ardhjen e tij në botë, jo të çdo ditë për ne është Krishtlindje. Pra, nuk është se ne japim diçka më të rëndësishme ose më të madhe në këtë kohë, por është thjesht një kohë kur gjithë njerëzit kthejnë vëmendjen edhe ne kthejmë vëmendjen në një mënyrë të veçantë. Çfarë më duhet që të shikojmë së bashku nga siç e kemi edhe në ekran, nga Isaia 59, 1-21, që Krishtlindja është shpresa e vërtetë e mëkatarëve. Dhe më lejoni të drejtohemi me disa pyetje. A keni menduar ndonjëherë që ne jemi të ndërtuar si njerëz nga Perëndia në mënyrë që të ndrojë jeta jonë mbi shpresat? Dhe s'duam të them këtë. Kam fjalën që ne nuk veprojmë sipas instiktit, por sipas shpresës që ne kemi. Ne të gjithë besojmë, e kemi dëgjuar këtë shprehje që themi shpresa vdes së fundit, ose ne themi njeriu rron me shpresë. Pra kjo nuk kupton që njeriu nuk jeton dot pa shpresë. Pra ne po themi që nëse njeriu nuk ka shpresë, njeriu nuk mund vazhdojë të ekzistojë, por ai vdes praktikisht. Çdo vendim fakt që ne marrim, çdo zgjedhje që ne bëjmë, çdo mënyrë se si ne veprojmë në situata të ndryshme, në rrethana të ndryshme, në marrëdhënie të ndryshme, gjithmonë reflektohet nga shpresa që ne kemi. Çfarë shpresa kemi ne? Momentet për shembull më të lumtura janë momente shprese. Momentet më të trishtuara janë momente ku shpresa jonë është shkatruar, kur shpresa jonë ka humbur. Momentet pra më të vështira, ato janë momentet tona më të vështira. Ne gjithmonë, në fakt, jemi në kërkim të shpresës, apo jo? Ne gjithmonë e lidhim zemrën tonë, pra jetën tonë me një shpresë të caktuar, e varim veten diku tek një shpresë të caktuar. Por çfarë është shpresa? Shpresa është gjithmonë një objekt dhe një pritshmëri që ne kemi. Ne gjithmonë kemi shpresat të diçka dhe kërkojmë prej kësaj diçkaje të na jap neve atë çfarë ne kërkojmë. Apo jo, kjo është shpresa. Shpresa është gjithmonë një objekt, si thua ku ne varemi prej këtij objekti, prej kësaj gjëje. Kemi një pritshmëri me fjalë tjetër, gjithmonë kemi një pritshmëri. Ne jemi nga ana tjetër të prirur që të kërkojmë shpresën në vendet e gabuara. Ne kërkojmë shpresën atje ku në fakt nuk mund të gjendet shpresë, dhe kështu shpesh çfarë ndodh? Ne zhgënjehemi, ne shpesh acarohemi, ne shpesh zemërohemi apo shpesh ngatrohemi. Sepse ne duam gjërat që ne kemi vendosur shpresën, na japin shpresën, na japin pikërisht atë çfarë ne kemi pritshmëri, apo jo. Dhe pyetja që un kam tani përsëri është, po ju, po unë, ku e kemi vendosur shpresën? Ku gjejmë ne shpresë? Ne jetojmë në fakt në një kohë në vendin tonë që shumë po largohen nga vendi ynë në kërkim të shpresës në një vend tjetër. Duket se një pjesë e mirë e njerëzve në fakt ju është shuar shpresa. Shumë veta thonë që nuk ka shpresë në këtë vend. Shumë të rinj lënë vendin sepse nuk besojnë se ka shpresë për ta. Dhe fakt e fundit fare që mendojnë njerëzit që ku mund të ketë shpresë është Perëndia. Dhe në fakt sot do doja që të shkonim te libri i profetit Isaia 59, në fakt le ta hapim Biblën tek libri i profetit Isaia, në dhjetën e Dhjetor. Isaia 59, edhe le ta mbajmë të hapur për momentin atje, sepse ne do ta lexojmë këtë pasazh, por jo të gjithë me një herë. Edhe çfarë ne shikojmë në këtë pasazh nga profeti Isaia është që aty na jepet neve çfarë thot fjala e Perëndisë në lidhje me shpresën e vërtetë. Shpresa e vërtetë sipas fjalës së Perëndisë. Ky pasazh në fakt është një pasazh i mrekullueshëm,
sepse në fakt është shkruar në një nga momentet mbase më të errta të kombit Izraelit. Edhe ne në fakt mbase nuk e di, por jetojmë edhe ne si shqiptar, por si krishterë me gjitha në momente të vështira për këtë vend ku shumë në fakt po largohen në kërkim të shpresës diku tjetër. Por para se në fakt të lexojmë këtë pasazh, pra para se ne shikojmë këtë moment të errët të Izraelit, me le t'ju bëni përsëri disa pyetje. Kur jeta bëhet e vështirë për ju, pra kur gjërat vështirësohen me fjalë tjera, dhe gjërat duken se janë ngatruar, ku përballeni me të papritur, kur gjërat nuk po shkojnë në fakt ashtu siç ju mendonit se do të shkonin gjërat. Ju po prisni që gjërat do të shkonin kështu, në fakt nuk shkojnë ato, kanë marrë një kthes krejt të papritur. Dhe pyetja është, ku shkojmë neve për shpresë? Ku e gjejmë shpresën? Ku gjejmë ngushëllim? Ku vrapojmë për siguri? Ku vrapojmë dhe ku fshihemi? Cila është shpresa jonë në vërtetë me cilën ne operojmë? Tani ideja edhe një herë nuk është ne gjithë thonin po un kam shpresë tek Zoti. Por është një gjë të thuash që un kam shpresë te Zoti dhe është një gjë tjetër të operosh në realitet që kur përballesh me situatat, të vërtet të thuash edhe vërtet të përballosh situatën me shpresën që ne kemi tek Perëndia. Tani izraelitët kishin qenë në fakt në robëri dhe ata janë kthyer përsëri tani në Jeruzalem dhe vendi është në një rrëmuj totale. Qyteti është pa mure, nuk ka tempull, vendi nuk ka një qeveri qendrore, nuk ka ligje, nuk ka kush të drejtojë, nuk ka drejtësi dhe ka dhunë kudo nëpër rrugë. Imagjinoni situatën në cilën ndodhet Izraeli. Varfëria është e madhe, ka një përbërje dhe të plotë dhe masive të shoqërisë. Pra edhe një rrëmuj totale. Dhe në mes të asaj errësire të madhe, në mes të asaj gjendje që duket sikur nuk ka shpresë, aty bëhet në fakt diskutimi më i madh në lidhje me shpresën. Mbase një nga diskutimet më të shkëlqyera në të gjithë shkrimin e shenjtë. Dhe nga këtu do të dalë shpresa jon, ose mbase ne do të zhgënjemi totalisht nga kjo, varet se ne e shikojmë. Në fakt, më lejoni t'ju tregoj pak shkurtimisht që ky pasazh ndahet në 4 pjesë dhe këto 4 pjesë së bashku janë si një skenë njëra pas tjetrës që na çojnë neve të shpresa e vërtetë. Pjesa e parë fillon me vargun 1, shpresoj që keni hapur tashmë Biblën tek Isaia 59. Bibla ime pak ka faqen 843, nuk e di për tuajat, por pjesa e parë fillon me vargun 1 me një akuzë të rrem që bëhet ndaj Perëndisë. Pastaj vim në vargjet 2 deri në 8 janë një akuzë hyjnore, akuzë nga vetë Perëndia, dhe është mirë që dëgjojmë kur flet Perëndia, apo në mënyrë të veçantë kur ai po na akuzon. Pastaj në vargjet 9 dhe 15 përmbajnë një rrëfim të rëndësishëm dhe në fund fare 16 deri në 21 vjen përgjigjja e Perëndisë, ose më saktë ndërhyrja e tij hyjnore, çfarë bën Perëndia. Dhe mesazhi që i shkurtër që un kam për sot për secilin prej nesh është kjo. Ky mesazh, falni. Shpresa vërtetë vetme gjendet vetëm në personin e Jezu Krishtit. Perëndinë që erdhi në botë si njeri që të na kthejë shpresën e humbur, shpresën që kishim humbur. Dhe do shikojmë çfarë është shpresa e humbur. Dhe ndërkohë që ne do ta shikojmë këtë pasazh, do të zbulojmë 4 gjëra në lidhje me shpresën. Së pari, Historia e Krishtlindjes është histori shprese. Kthimi i shpresës tek njerëzimi. Shpresa kishte humbur dhe shikojmë që shpresa përsëri kthehet tek njerëzimi. Pastaj do shikojmë që dera për të shpresa në fakt është të jesh pa shpresë. Duket pak e çuditshme, do shikojmë çfarë do të thonë me këtë. Vetmja mënyrë se si do të gjeni shpresë ndonjëherë është të hiqni dorë nga të gjitha ato vende ku ju keni tentuar të vendosni shpresën tuaj që në fakt nuk jep shpresë. Ose nuk ka shpresë. Pastaj do të shikojmë që shpresa të jetë e sigurt, e besueshme, që të jetë shpresë me fjalë tjera, reale, duhet të rregullojë çfarë është prishur, që shpresa të jetë shpresë duhet të adresojë dilemat më të mëdha, më të thella dhe më të errta të jetës tonë. Nëse shpresa nuk rregullon çfarë është prishur, pse do të shpresosh tek ajo gjë? Dhe
shpresa nuk është një situatë, një vend. E katërta, nuk e di pse na mungon numri, kemi 3, 3, 4. Shpresa nuk është një situatë, pra e katërta, një vend, shpresa nuk është një përvojë. Shpresa është një person dhe emri i këtij personi është Jezus. Është Jezu Krishti vetë. Edhe, në fakt, unë nuk do t'i përsëris më këtu, por thjesht që do dalin këto pika, këto 4 gjëra kryesore, ndërkohë që ne do ta shikojmë këtë pasazh. Por përpara se ne të vazhdojmë, do doja që secili prej nesh të ul kokat, edhe t'i kërkojmë secili së bashku, pra secili në vetvete edhe e gjithë së bashku, që Perëndia ta flas përmes fjalës tij. Të zbulojmë këtë shpresë të vërtetë që është në një person të vetëm, në Jezu Krishtin. Le të lutemi së bashku. Vllazë dashur qellor, ne afrohemi vërtet të mrekulluar. Gjithmonë e më shumë të mrekulluar nga ardhja e birit tënd të dashur në botë, si njeri. Fjala u bë mish, dhe ne soditëm lavdinë e tij, si lavdinë edhe vetëm lindurit të Perëndisë. Plot hir edhe plot vërtet. Dhe ne vazhdojmë të manitemi që ti vure çadrën mes nesh, që u afrove kaq shumë me ne, kaq afër. Dhe ne nuk mund të themi që Perëndia është larg. Ti je kaq afër nesh, je mes nesh, një nga ne. Është mrekullueshëm. Andoj që ti bëre këtë urë mes nesh dhe teje. Andoj që birit erdhi në botë, në bashkoj me ty. O Zot, na fol sot tani përmes fjalës tënde. Fryma jote shenjtë të na flas fjalën tënde. Mendjes, zemrës, vullnetit tërë qenjes tonë, të ndryshohemi prej teje, prej fjalës tënde. Në emrin e çmuar të birit tënd të dashur në lutemi. Amen. Mirë, le shikojmë vargun 1. Le shikoj çfarë thot vargu 1, është një, siç thash, një akuzë që bëhet ndaj Perëndisë nga izraelitët. Pra është një akuzë që populli i Perëndisë i bën Perëndisë. Ja, dora e Zotit thot nuk është tepër e shkurtër për të shpëtuar. As veshi i tij nuk është tepër i rënduar për të dëgjuar. Vini re. Këtu në fakt ne besoj se gjithë gjejmë veten tonë. Kur gjërat në fakt nuk po shkojnë siç duam ne, apo jo. Kur ne vuajmë nga diçka, po kalojmë një situatë të vështirë. Kur ne zhgënjehemi në një mënyrë të caktuar. Kur na është ndërprerë neve rehatia dhe gjërat nuk po shkojnë siç duam ne, është ndërprerë qetësia. Ne tundohemi të fillojmë të gjykojmë Perëndinë dhe të vëmë në fakt në dyshim besnikërinë e tij. Të vëmë në dyshim në fakt mirësinë e tij. Të vëmë në dyshim mençurinë e tij. Dhe të vëmë në dyshim dashurinë e tij. Në fakt ne të gjithë në çdo situatë gjithë mund të tundohemi. Ne të gjithë të tundohemi të themi, Perëndi, ku je ti? Ku është besnikëria jote? Ku është hiri yt? Ku është dashuria jote? Mendova se ti ishe me mua. Mendova se ti u përgjigje lutjeve të mia. Perëndi, ku je? Duke shumë larg. I paprekshëm. Kjo është çfarë po bënin në fakt izraelitët. Kjo është çfarë bëjmë ne zakonisht. Dhe shikoni se çfarë është e gjitha kjo për ne. Është mjaft shkatruese në fakt do thoja për ne. Kur ne në fakt lejojmë zemrën tonë të fillojë të dyshojë në Perëndinë, në mençurinë e tij. Kur ne lejojmë zemrën tonë të vërë në dyshim pikërisht mirësinë e tij. Kur ne lejojmë zemrën tonë të fillojë të dyshojë praninë e tij, që ai është larg, është i paarritshëm. Ne në fakt nuk do të shkojmë tek ai për ndihmë. Nuk do të shkojmë tek Perëndia për ndihmë kur kemi filluar të dyshojmë tek ai. Arsyeja është sepse nuk shkojmë për ndihmë tek ai që ne dyshojmë tek ai, apo jo? Nëse dyshoni të dikush, të vjetë personi i fundit që ju do të shkoni, flisni me ta, apo jo? Në momentin që ne fillojmë të dyshojmë tek Perëndia, Perëndia do të jetë i fundit mbase që ne do të shkojmë tek ai.
Madje edhe nëse akuza jonë ndaj Perëndisë nuk është e drejtë për drejt, kjo akuzë ndaj Perëndisë është e rrezikshme, sepse në atë shkallë që ne jemi të bindur që Perëndia është më pak besnik se që ne mendojmë se ai duhet të jetë. Që ai nuk po bën atë çfarë ne realisht duam. Që ai nuk është besnik ndaj premtimeve të tij, siç ne mendojmë. Që Perëndia është më pak i dashur. Që Perëndia nuk është aq afër nesh sa që ne mendojmë se ai duhet ishte. Në atë shkallë ne nuk do të shkojmë tek ai. Në atë shkallë ne do të largohemi prej tij. Kjo është çfarë po ndodh në fakt në kombin e Izraelit. Por çfarë thot Perëndia Izraelitëve? Çfarë thot Perëndia neve sot? Perëndia thot: e keni gabim. Çfarë po ndodh nuk është një tregues që duart e mia janë të shkurtra dhe nuk mund t'i arrin. Çfarë po ndodh nuk është një tregues që unë nuk dëgjoj mirë, që më janë rënduar veshët. Nuk jam unë problemi. Në fakt, nëse shkojmë në vendet e tjera të dhjatës së vjetër apo të dhjatës së re, ne shikojmë që ndodh diçka pikërisht e kundërta e kësaj çfarë po thonë izraelitët. Kjo është e kundërta e asaj çfarë ne mund të jemi duke menduar. Në fakt nuk ka nevojë ta hapni, por nëse ne të shikojmë te Amosi 4, unë ju ftoj në fakt ta lexoni sot në një moment caktuar Amosin 4, por në thelb Amosi 4 është si një poem. Një poem që ka një refren vazhdueshëm, edhe siç këndojmë ne këngët, këndojmë një strofë, këndojmë refrenin, këndojmë një strofë, këndojmë refrenin. Edhe te Amosi 4 gjejmë një refren. Dhe refreni çfarë Perëndia u thotë izraelitëve është kjo: por ju nuk u kthyet tek unë. Por ju nuk u kthyet tek unë. Por ju nuk u kthyet tek unë. Dhe çfarë po thotë Perëndia është kjo: unë kam sjell thotë të gjithë këto vështirësitë e ju në jetën tuaj, në mënyrë që ju t'i hapni duart, të lëshoni gjërat tek të cilët ju e keni vendosur shpresën tuaj në mënyrë të gabuar, dhe ju të ktheheni tek unë. Kështu që ju do të vendosni besimin tuaj tek mua. Kështu që ju do të ktheheni tek unë. Unë jam shpresa. Këto vështirësi nuk janë shenjë që unë nuk jam besnik ndaj jush, apo që unë jam i pavëmendshëm. Në fakt, këto vështirësi i kam dërguar unë. Për t'ju treguar që unë veproj, që unë jam afër jush. Ai në fakt shpesh herë përdor shumë gjëra që janë parahatshme për ne. Ai përdor një hir të parahatshëm për neve, për të na trazuar neve, për të lëshuar ato gjëra që ne kemi varur shpresën tek këto gjëra, sepse ai na do neve. Vini re, shpesh herë hiri i Perëndis vjen tek ne në forma që neve nuk na pëlqen, në forma të parahatshme. Edhe ne mendojmë se Perëndia na ka braktisur, kur në fakt është Perëndia që po vepron në fakt në jetën tonë. Kjo është çfarë duke ndodhur në fakt këtu te Isaia 59. Perëndia thotë: unë ju dua. Unë po përpiqem të rrethoj me krahët e mi. Unë po përpiqem t'ju bëj ju të ktheheni tek unë me besim të vërtetë dhe besim të gjallë tek unë. Kështu që unë ju kam sjell përmes vështirësive. Jo sepse unë nuk ju dua. Jo sepse unë nuk mund t'ju dëgjoj juve apo lutjet tuaja. Jo sepse unë jam shumë i dobët për t'ju ndihmuar, apo unë s'mundem t'ju ndihmoj, apo sepse unë nuk dua t'ja di për ju. Unë, thot, kam bërë pikërisht këtë gjë, sepse unë ju dua dhe jam afër jush, pranë jush. Ju e keni gabim. Izraelitët në fakt po akuzojnë Perëndinë, po akuzojnë në fakt personin e gabuar. Është mjaft e mundur që edhe në kishën tonë, në këtë numër që ne kemi, është mjaft e mundur që një nga ne mund të ketë filluar të dyshoj Perëndinë, të tundohet, të dyshoj mirësinë e tij, të tundohet nëse ai të dëgjon ty. Në fakt, po shikonim atë filmin e Martin Lutherit para disa javësh. Martin Lutheri humbi një nga fëmijët e tij. Edhe është e çështueshme në fakt të humbësh një fëmijë. Shumë e çështueshme. Por një ditë prej ditësh gruaja e tij e mençur ishte veshur me zeza. Edhe gruaja e tij, burri
Martini tha, çfarë ke? Tha, pse je veshur me të zeza? Kështu tha, ti po jeton, tha, po sillesh. Sigur ka vdekur Perëndia. Nuk ka vdekur Perëndia. Perëndia është në gjallë. Në fakt, kjo akuzë e gabuar shoqërohet më pas nga një akuzë e drejt për drejt e Perëndisë, akuzë hyjnore. Në fakt, në këto vargje Perëndia na jep neve një analizë ose një diagnostikim të përkryer të problemit tonë. Shikoni si fillim vargun 2. Por pausitë tuaja, thot, kanë shkaktuar një ndarje midis jush, thot, dhe Perëndisë tuaj. Dhe mëkatet tuaja, thot, kanë bërë të fshihet fytyra e tij për jush, që të mos ju dëgjoj më. Dhe vazhdon të përshkruaj problemin e vërtet. Në fakt, lexojmë vargjet 3 deri në 8. Sepse duart tuaja, thot, janë ndotur me gjak, dhe gështërinë tuaj, thot, me pausi. Buzët tuaja thon gënjeshtra, gjuha juaj, thot, përshpërit çoroditje. Askush nuk më çel, ose nuk çel pa dime drejtësi. Askush nuk e mbron më të vërtetën. Kanë besim të fjalët boshe, dhe thonë gënjeshtrën, mendojnë të keqen, pjellin pausin, bëjnë të çelin vetët e në përkës, dhe tjerrin rjeta me rimangash. Ai që ha nga vezët të tyre vdes, dhe nga veza shtypur del jashtë një në përk. Rjetat të tyre nuk do të bëhen rroba, as nuk do të mbulohen me ata që kanë bërë. Veprat e tyre janë vepra vallësie dhe në duart e tyre ka veprime dhune. Këmbët e tyre vraprojnë drejt skeqes, dhe mendimet e tyre janë mendime vallësie. Në shtigjet e tyre ka shkretim dhe shkatrim. Rrugët e paqes nuk e njohin. Rrugën e paqes nuk e njohin, dhe nuk kanë dërshmëri në rrugët e tyre. I bëjnë dredharake shtigjet e tyre, dhe secili ecën nëpër to. Dhe secili që ecën nëpër to nuk e njeh paqen. Këto vargje në fakt përshkruajnë jo vetëm Izraelin, por janë një detyre ku shikojmë zemrën e çdo njeriu, ku shikojmë secili prej nesh zemrën tonë. Këto vargje në fakt janë një përshkrim universal i njeriut, i çdo njeriu në këtë botë të rënë, përveç Jezu Krishtit. Apostulli Paul në fakt përdor të njëjtat vargje për të përshkruar gjendjen e tmerrshme në cilën ndodhet njerëzimi të kësaj bote të rënë, sipas Romakëve kapitulli 3, vargjet 10 deri në 19. Por në fakt, çfarë na pëlqen neve të mendojmë? Neve na pëlqen të mendojmë se problemi ynë më i madh, problemi ynë më i thellë në jetën tonë, nuk është tek ne, por është jashtë nesh, e ka dikush tjetër. Problemet, ose problemi që ne mendojmë se ekzistojnë tek situatat në cilët ne jemi. E kanë fajin situatat, e kanë fajin rrethanat, e kanë fajin njerëzit në cilët ne jetojmë, e kanë fajin marrëdhëniet tona. Po unë, në asnjë mënyrë që unë nuk e kam unë fajin. Neve na pëlqen të mendojmë që ne jemi njerëz të mirë. Dhe Perëndia thotë, kështu, unë nuk jam problemi. Me lejoni të tregoj se kush është problemi. Ju jeni problemi. Problemi, thot, është brenda jush, është brenda nesh, është brenda meje. Ne jemi problemi. Problem dhe gjendet tek ne, pikërisht tek ne. Na duket si fjalë ngushëlluese, kur ne themi në fakt që unë nuk jam problemi. Ne na pëlqen ta themi vetes, unë nuk jam problemi. Duke sikur ngushëllohemi duke thënë që e ka fajin ai tjetër, jo unë. Njerëzit kur dalin në protesta, nuk mbajnë ndonjëri pankarta në dorën e tyre dhe them, unë jam problemi. Keni parë në një pankartë të tillë të dalë në një protestë dhe thotë që unë e kam fajin? Arsyeja pse në fakt dalin njerëzit në protestë është sepse ju pëlqen të protestojnë duke thënë, ti e ke fajin, ti je problemi. Nuk jam unë. To janë marrëzira.
Sepse në themel të atyre që ne mendojmë se janë problemi, çfarë zbulojmë? Ne zbulojmë problemi, janë njerëz. Mendoni për një moment me mua. Nuk ekziston ashtu quajtur martesa keqe, ne themi në shpesh si njerëz përdorin fjalën martesa keqe, apo jo? Sigur i ndodh diçka martesës tonë, sigur martesa jonë është një kështu makinë do prishet. Diçka që i ndodh martesës, secilit prej nesh, kjo thotë që përfshin secilin prej nesh. Por pyetja që shtrohet është si hyrin martesë keqe? Është diçka të çmendur apo jo? Nuk ka kuptim. Një martesë e keqe është një martesë e keqe, sepse njerëzit në martesë janë njerëz të këqij. Apo jo? Janë dy mëkatarë që janë bashkuar në martesë së bashku. Pra në thelb të martesës së keqe, çfarë zbulojmë? Zbulojmë veten tonë. Por ne s'duam ta problem. Në fakt, s'duam ta pranojmë që ne jemi problemi. Fajin e ka gruaja. Gruaja thotë fajin e ka burri. Ne mund të flasim për lagje të këqija. Por nuk ka lagje të këqija. Lagjet nuk kanë bërë ndonjë gjë të keqe apo jo? Nuk jemi prekur nga lagjet të këqija, pse janë lagje të rrezikshme. Sepse ka njerëz në këto lagje që bëjnë gjëra të liga, gjëra të dhunshme, gjëra të rrezikshme. Një lagje një lagje është e keqe sepse çfarë ka? Atë gjejmë njerëz që duan të keqen. Nuk ka qeveri të korruptuara. Është pas sakt, nuk është e vërtetë që ka qeveri të korruptuar. Ka njerëz të korruptuar. Nuk e ka faj institucioni. Problemi janë njerëzit në qeveri që përdoren pushtetin për përfitim personal dhe nuk e ushtrojnë autoritetin e tyre për të mirën e njerëzve, qytetarëve. Qeveria si institucion është e pasvendësueshme, është krijuar nga Perëndia, është dhënë nga Perëndia për të mirën tonë. Mbani mend sa herë që nuk ka qeverisën e një vend, sa e rrezikshme që është për vendin dhe për njerëzit. Mbani mend vitin 1997, kur qeveria ra. Ai ishte viti mbase më shkatrimtar për vendin tonë, të paktën në kohëre moderne. Por në thelb të një qeverie të korruptuar jemi ne si njerëz. Në momentet që ne qëndrojmë në akuzën e Perëndisë, pra është Perëndia duke folur tani. Është Perëndia duke na u drejtuar neve. Në atë moment që ne kuptojmë se çfarë ai po thotë, ne kuptojmë se cili është problemi ynë e vërtetë. Ne jemi problemi. Ne kemi marrë institucionet më të mrekullueshme nga Perëndia, të lavdishme, të krijuara me mençuri prej tij. Ai gjithçka që ne e kemi marrë prej tij, na e ka dhënë, ne e transformojmë në diçka të ligë. Ne themi e ka fajin baraja, e ka fajin qeveria, e ka fajin kjo. Në fakt kur jemi ne problemi. Ne jemi qenje të korruptuara. Ndryshe nga thënia e kryeministrit tonë të dashur, që thoshte, që më duket nuk e thot më, por thot njeriu thot prish, institucionet thot e prishin njeriu. Dhe jo njeriu. Pak është e kundërta. Njeriu prish institucionet. Njeriu është i korruptuar. Nuk e ka fajin sistemi. Problemi është njeriu. Por fatkeqësisht kryeministri nuk merret me problemet e vendit, merret me teologji. Por çështja e tij. Ne nuk mund të gjejmë shpresë duke shkuar në fakt në një vend tjetër. Sepse ana merr mendje se kur shkojmë në një vend tjetër çfarë do gjejmë atje? Alien? Kur shkojmë në Amerikë, në Europë, çfarë do gjejmë? Do gjejmë alien? Jo, do gjejmë njerëz si ne. Ne mund të shkojmë në situatë të re, po a marr mendje se çfarë do gjejmë në atë situatë të re? Ne si njerëz. Ne mund të vrapojmë te një marrëdhënie e re. Ndahet një burr nga gruaja thotë, gjej një grua tjetër. Dhe çfarë gjen atje? Një grua tjetër si puna e saj. Sepse atje gjejmë veten tonë përsëri. Ne asnjëherë nuk do të gjejmë shpresë në këtë mënyrë. Nuk gjendet dot shpresë diku tjetër. Pse? Sepse Perëndia ka të drejtë. Ne duhet të dëgjojmë Perëndinë dhe jo veten tonë. Ai e din se çfarë nuk shkon me neve, çfarë nuk shkon me situata, çfarë nuk shkon me marrëdhënie. Duhet të dëgjojmë atë, duhet të besojmë atë, duhet të besojmë fjalën e tij. Bini re, problemi është që diçka
Problemi është diçka që fshihet brenda meje, që është diçka e errët, diçka e rrezikshme, që më merr peng mendimet e mia, më merr peng dëshirat e mia, më merr peng veprimet e mia, më çon mua me dëshirat e mia në drejtimin e gabuar, më shtrembron mua fjalët, më shtrembron mua sjelljen, më shtrembron mua motivet, më shtrembron mua synimet. Dhe profeti Isaia përdor 3 fjalë për ta përshkruar atë diçka që është brenda meje, që prish çdo gjë brenda meje. Dhe këto 3 fjalë janë ligësia, shkelja dhe mëkati. Fjala e parë është ligësi. Ligësi do thotë papastërti morale. Më pëlqej ta mendoj unë vetë për veten time që jam një njeri i pastër, jam një njeri i mirë. Por vërteta është që nuk jam. Nuk është e vërtetë. Nuk mund t'i besoj vetes time, por do t'i besoj fjalës Perëndisë. Motivet e mia nuk janë gjithmonë të pastra. Dëshirat e mia nuk janë gjithmonë të pastra. Qëllimet e mia nuk janë gjithmonë të pastra. Brenda meje ka papastërti morale. Fjala e dytë është shkelje. Fjala shkelje është rebelim i madh, fjalë për fjalë. Shkelja është shkelësh me qëllim kufit që ne dim që janë aty, por i shkelim prapë se prapë. Unë me dëshirë i ka përcej kufit e sundimit Perëndisë. Unë vendos të bëj si dua unë për veten time. Nuk dua të bëj atë çfarë ai kërkon, çfarë ai dëshiron. Unë bëj atë gjë sepse nuk pyes për ta. Kjo është çfarë po them. Unë guxoj të them atij që unë e di se çfarë është më e mirë për mua. Nuk dua të di se çfarë thot ai. Shkelja është që ne veprojmë sipas dëshirave tona dhe jo sipas dëshirave të Perëndisë. Dhe ne nuk duam që askush të na tregojë neve, askush të më tregojë mua se çfarë duhet bëj. Në fakt, jo më gjatë këtë javë. Isha te një institucion, edhe po shkoja për të pyetur për një printer, edhe e kam shumë zot që dikush kur jam duke shkuar diku të më ndaloj. Edhe unë e di që ajo është thjesht një vend informacioni, edhe unë me atë vrapin tim po shkoj. Hey, tha ku shkon tha ti tha. Edhe në fakt mua më ka përcjell. Si i thash ku shkoj? I thash unë s'është problemi jot ku shkoj unë. Po tha, kjo është zyrë informacione dhe duhet ta di se ku shkon. Ç'të duhet ty thash unë se ku shkon. Fillon debatuam për gati 3-4 minuta. Kur fare mirë mund të kisha thënë, unë dua të shkoj lart. Pyes për diçka, edhe do më thoshte, po ajo kompania nuk është më, kështu që po të kursej energji ti mos shkosh deri lart. Por unë nuk doja të dëgjoja këtë, doja të dëgjoja vetëm time. Kisha mendjen time të fiksuar që nuk doja të më ndalonte njëri. Ne nuk duam bëjmë çfarë do Perëndi. Ne veprojmë për veten tonë dhe jemi ne Zoti vetes tonë dhe do të bëhet ashtu siç duam ne. Askush nuk mund të qeveris mua. Dhe unë do të bëj çfarë unë dua. Kjo shprehet në veprimin ton kur ne ngrem zërin ndaj bashortes. Ti nuk bësh ashtu siç do ti do bësh kështu siç them unë. Kur ne ngrem zërin ndaj prindërve, ndaj mësuesve, ndaj mësuesve. Dhe kudo që ne shkojmë, ne ngrem zërin që duhet bëhet kështu siç them unë, dhe jo siç do ti. Unë si bashkëshort e ngre zërin ndaj bashortes time, jo sepse nuk e dija që është gabim ta ngresh zërin, por e ngre zërin sepse kishte diçka që unë doja dhe ajo guxon të më thot mua që do bëhet siç thot ajo, ku do bëhet fakt siç them unë, siç dua unë. Kur ne shkelim ligjin, jo sepse nuk e dim se çfarë thot ligji, apo jo. Por sepse nuk duam të bëjmë atë çfarë është drejt, nuk duam t'ia dim që është gabim. Jemi të gatshëm të veprojmë sipas dëshirave tona. Unë jam Zot këtu. Unë veproj sipas vetes time. Fjala e tretë pastaj është mëkat. Mëkati është që ne nuk qëllojmë asnjëherë në shenjë. E çdo më thënë? Asnjëherë mendimet tona, dëshirat tona, veprimet tona, qëllimet tona, motivet tona, asnjëherë nuk janë çfarë duhet të jenë, sipas asaj për cilën ne u krijuam. Asnjëherë nuk bëjmë atë gjë që do. Imagjino një makinë. Do të shkosh majtas, ajo shkon djathtas. Do të shkosh drejt, nuk shkon drejt, por shkon mrapsht. Do ta frenosh, nuk frenon. Çfarë do bëni me atë makinë? Ajo është e shkëlqyer, është shumë e bukur, shumë e lezetshme, është ka dritët e fundit, po nuk ke çfarë bën me të. Apo jo. Do
do dërohesh ta hedhësh. Asnjëherë ne nuk godasim në shenjë. Do të thotë që sa herë qelloj pra me hark, çdo herë nuk qelloj në shenjë. Kështu që për shkak se ka akoma ligësi brenda meje, për shkak se ka akoma shkelje brenda meje, për shkak se ka mëkat akoma brenda meje, unë prish gjërat që ka krijuar Perëndia, i përdor gjërat sipas qëllimit tim dhe jo sipas qëllimit për cilën ai krijoi. Ju dhe unë nuk mund të fajsojmë situatat. Ju dhe unë nuk mund të fajsojmë vendet e kanë fajin vendet. Ju dhe unë nuk mund të fajsojmë të tjerët. Sepse në thelb ne jemi problemi. Secili prej nesh është problemi. Problemi ynë më i madh. Ajo që duhet rregulluar më shumë është brenda meje dhe jo jashtë meje. Ne mendojmë se problemi më i madh edhe një herë është tek tjetri. Problemi i vërtetë dhe më i madh është brenda meje. Kjo është e vërteta. Ne asnjëherë nuk do të gjejmë shpresë kurrë nëse nuk dëgjojmë akuzën e Perëndisë, nëse nuk dëgjojmë Perëndinë, nëse nuk besojmë Perëndinë çfarë ai thotë në fjalën e tij. Nëse ne nuk dëgjojmë doktorin ton, nëse ne nuk dëgjojmë krijuesin ton, nëse ne nuk dëgjojmë Perëndinë ton, çfarë nuk shkon me ne, nuk do ta gjejmë kurrë asnjëherë shpresën tonë të vërtetë. Asnjëherë nuk do të besojmë realisht te Jezu Krishti. Kjo akuzë pastaj pasohet nga një rrëfim. Shikoni Isaia 59, vargjet 9 deri në 11. Pastaj thot ndershmëria është larg nesh, dhe drejtësia nuk arrin te ne. Prisnim dritën, por ja që erdhi errësira. Prisnim shkëlqimin, por ja që ecim në errësirë. Prekim murin si të verbrit, ecim verbazi, sikur të ishim pa sy. Pengohemi në mesditë, sikur të kishte murgtir, errësirë. Në vende të shkretura jemi si të vdekur. Ne të gjithë ulërejmë si arinj dhe vazhdojmë të rënkojmë si pullëmbesha. Presim dëshmërinë, por ajo nuk vjen, shpëtimin, por ai është larg nesh. Këto vargje në fakt një përshkrim i njerëzve që kanë humbur krejtësisht rrugën. Do të ishte si një person që kërkonte shkojë në kombinat dhe ai ka përfunduar në burrel. Vajmend një herë po shkonim me doktor Blanchard për në Kruj, edhe rrugës ishim duke biseduar krejt me atë qefin tonë, ishim kaq të unë duke dëgjuar historinë e tij, duke kthyer, edhe unë po jepsha makinës. Dhe ndërsa po jepja makinës, po shikoja pak nga pak që asgjë nuk më dukej më e njohur për mua. Dhe në një moment i them doktor Blanchard, shiko, më fal, po do ta presim pak mohabetin sepse më fal, nuk e di se ku jemi. Po jepja makinës, por nuk e di fare se ku isha. Mu desh të ndaloja makinën, të pyesja sepse nuk e kisha idenë asgjë duke e njohur. Dhe çka kishte ndodhur, diku në Kams, me që vazhdoja drejt, kisha marrë djathas dhe në atë djathas në Kams nuk shihen asnjëherë. Ashtu jemi ne nga ana shpirtërore. Ne kemi humbur rrugën fare. Ne jemi aq të humbur, sikur na është fikur drita e jetës tonë. Ne nuk shikojmë rrugën. Ne jemi në errësirë. Ky pasazh është një tablo e njerëzve që ecin në një errësirë totale dhe prekin me duar murin për të mos u rrëzuar. A ju ka ndodhur ju të jeni në një vend që nuk e keni idenë fare se ku jeni dhe janë fikur dritat dhe thjesht mbaheni diku pas një diçkaje që të mos rrëzoheni. Kjo është thjesht një tablo e gjendjes shpirtërore, tonë shpirtërore, në errësirë shpirtërore. Kur ne kemi humbur rrugën, ne jemi në një moment të rëndësishëm kur duhet marrim në fakt një vendim. Kur unë vura re që kisha humbur rrugën fare, ndryshe nga shpeshherë, dalova në makinën dhe pyeta, i thash njërit ku jemi, i thashëm, mirë që nuk më tha që jemi në Shqipëri. Por në tregoj rrugën ishte gjë mirë. Dhe ne shpirtërisht, ose do të ngrejmë gishtin të fajsojmë situatën, fajsojmë rrethanat të tjerët, ose do të rrofejmë që ne kemi humbur rrugën. Nuk jemi në rrugën e duhur. Në momentin që ne pranojmë që kemi humbur rrugën, aty fillon momenti i kthesës, aty fillojmë gjejmë shpresë. Shikoni vargjet 12 deri në 15a. Shikoni çfarë thotë. Sepse shkeljet tona thotë janë shërmuar para teje dhe mëkatet tona dëshmojnë kundër nesh, sepse shkeljet tona na arrin përpara dhe fajet tona i njohim.
duke u rebeluar dhe duke mohuar Zotin, duke mos e ndjekur më Perëndinë tonë, duke folur për shtypje e kryengritje, duke i dhënë dhe duke murmuritur në zemër fjalë të rreme. Ndershmëria është larguar dhe drejtësia ka mbetur larg, sepse vërteta nuk ndodhet më në shesh dhe pamësia nuk mund të hyjë në të. Kështu e vërteta është zhdukur. Dhe ai që tërhiqet nga e keqja bëhet një pre e lehtë. Zoti e pa këtë dhe erdhi keq që nuk ka më ndershmëri. Duke si profet për Shqipërinë apo jo. Ne duhet pranojmë para Perëndis. Perëndi, ne jemi problemi. E pranoj, unë jam problemi, unë jam shkaku i problemeve. Nuk po themi që edhe personi tjetër nuk ka faj, sigurisht, personi ka, por ne duhet pranojmë pjesën tonë. Pikërisht në atë moment, kur ne jemi në një moment që e kuptojmë që jemi pa shpresë, ne në atë moment fillojmë të shikojmë dritën e shpresës. Sepse ne po themi, unë kam një problem të madh, të thellë dhe të vazhdueshëm që nuk po e zgjidh dot. Sepse unë mund të shmangem një situatë, mund të shmangem një vendi, mund të shmangem një marrëdhënie, mund t'ia fus vrapit nga gjithë këto gjëra, por kudo që të shkoj, problemi është me mua. Sepse unë jam problemi dhe unë e kam problemi dhe ky është problemi më i madh dhe i thellë i vazhdueshëm dhe i pandryshueshëm, është mëkati im. Kudo që unë shkoj, e kam me vete mëkatin. Ne nuk shpëtojmë dot nga vetja. Ne mund t'ia fusim me vrap sa të mundemi për të vajtur në anën tjetër apo kudo që ne përmendojmë, por prapë do gjejmë veten tonë aty. Ne nuk shkojmë dot, nuk shpëtojmë dot nga vetja. Nuk shkputemi dot nga vetja. Sepse në fund fare do gjejmë prapë veten tonë aty. Edhe e vërteta është që ne derisa të kuptojmë që ky është problemi, që është mëkati ynë brenda nesh, nuk ka shpresë për ne. Nuk ka shpresë për një person që mendon që problemi është tjetri. Ne kemi një problem të madh, të thellë dhe të vazhdueshëm, të pandryshueshëm, që nuk e zgjidhim dot. Kjo, çfarë do thotë, është që kur ne atëherë në atë moment që duket që pa shpresë, që atëherë kur ne mendojmë që nuk mund ta zgjidhim problemin, atëherë fillon pikërisht momenti i shpresës. Siç unë ndala në rrugë dhe në thelb kuptova që kisha humbur rrugën, që kisha një problem, kisha humbur. Isha aq i humbur sa as mbrapsht nuk e dija rrugën. As nuk e dija ku të kthehesha. Nuk e kisha ajden, duhet ndaloja pyesja në kë. Dhe ne i themi Perëndis, Perëndi, unë kam një problem që nuk e zgjidh. Unë jam problemi dhe nuk e zgjidh dot, nuk shpëtoj dot nga vetja. Nëse ne jemi problemi, ne nuk mund të rregullojmë dot veten tonë, por duhet të shkojmë pikërisht te Krijuesi ynë. Ne duhet të shkojmë të rrëfejmë problemin tonë të madh, të thellë dhe të vazhdueshëm që nuk e zgjidhim dot. Mëkatin tonë. Kjo është në fakt dera e shpresës së vërtetë. Kjo është drita e shpresës, sepse na tregon që ne jo vetëm që jemi pa shpresë tek vetja jon, jemi pa shpresë nëse shpresojmë te vetja jon, por nuk kemi shpresë madje as tek dikush tjetër gjithashtu. Unë e kisha humbur rrugën edhe një herë, ndalova që pranova këtë gjë, që nuk kisha shpresë te vetja ime, që të vazhdoj të jepja makinës, por duhet pra të kërkoja ndihmë. Por në anën shpirtërore ne nuk mund të gjejmë shpresë as tek të tjerët, dhe as kush tjetër, as te vetja, sepse çdo njeri tjetër ka një problem, ka të njëjtin problem, të gjithë kemi të njëjtin problem, të gjithë kemi probleme me mëkatin. Çdo njeri ka të njëjtin problem të madh, të thellë dhe të vazhdueshëm, dhe ky është mëkati. Në të gjitha vendet ku ne shkojmë, në të gjitha rrethanat që ne do të ndeshim, në çdo situatë, në çdo marrëdhënie, do të ndeshim me veten tonë, do të ndeshim me personin tjetër që është mëkatar, do ndeshim me veten tonë. Kështu që askund nuk mund të drejtohemi për shpresë. Do të ishte njësoj si kur unë të kisha ndaluar, ose kur ndalova, të pyesja njerëzit, cili është ky vend, dhe të gjithë të thonin, që unë nuk e di se gjithë më thonin, fakt as ne s'e dim se ku jemi, sepse edhe ne kemi humbur rrugën, nuk e dim se ku jemi. Edhe në fakt kështu jemi të gjithë. Ne të gjithë jemi të humbur, të gjithë pa shpresë nëse shikojmë të njerëz, sepse asnjëri nga ne nuk e di rrugën në veten e vet. Pra njerëzit e kërkojnë shpresën e humbur tek martesa. Njerëzit e kërkojnë te qeveria shpresën, te një vend tjetër, te udhëtimet, te pasuria, te shumë gjëra të tjera si këto. Por të gjitha këto gjëra, njerëzit i kanë marrë, i kanë parë, i kanë shijuar, por janë pa shpresë. Si ato që nuk i kanë këto gjëra.
vetëm kur dorëzohemi, vetëm kur ne pranojmë që shpresa nuk gjendet në rrafshin horizontal, pra nuk gjendet në tek njerëzit. Nuk gjendet të kjo botë, as tek gjërat e kësaj bote. Kur ne dorëzohemi dhe jemi të gatshëm që të kuptojmë që nuk ka shpresë tek ne, as tek gjërat e kësaj bote, atëherë ne jemi gati për shpresën e vërtetë. Pyetja që unë kam për secilin prej nesh, a e keni flakur ju këto lloj shpresash? A e keni kuptuar që shpresa nuk gjendet tek asnjë nga këto gjëra që përmenda më sipër? A e keni kuptuar që shpresa nuk gjendet tek njerëzit? A e keni ndaluar së kërkuari për shpresën tek kjo botë dhe tek gjërat e kësaj bote? Nëse ne themi, po të kisha këtë, atëherë jeta ime do të ishte e lumtur, mbusheni ju vendin tuaj bosh. Nëse themi, po të shkoja në Europë, Amerikë, atëherë unë do të jetoja ndryshe, atëherë do të ishte ndryshe jeta ime. Nëse ne themi, po të kisha atë, atëherë unë do të isha lumtur, dikush tjetër mund thotë që po të kisha një grua tjetër, një burr tjetër, një shtëpi tjetër, një punë tjetër, e tjera më radhë, atëherë unë do të isha i lumtur. Të gjitha këto janë shpresa të rreme. Sigurisht që do të jetojmë më mirë në disa vende, sigurisht do të ndjehemi më mirë, por nuk janë asnjëra nga këto gjëra që ne do të na bëjnë të lumtur. Dhe ne do të jemi po aq bosh sa ishim kur nuk e kishim këto gjëra. Për shkak se ne mendojmë se disa situata, disa vende, disa persona të tjerë do të jenë shpëtimtarë ynë personal. Ne pra shikojmë një vend, një person, një gjë që do të na shpëtojë neve. Do të jetë pra i shikojmë këto gjëra si mesia jon. Mesi do të thotë shpëtimtar. Do shikojmë të këto gjëra që këto gjëra do të na japin jetën. Do të na japin paqen, do të na japin sigurinë që ne po kërkojmë. Dëgjoni me vëmendje. Edhe një herë. Gjërat e krijuara, krijimi nuk ka asnjë lloj mundësie, aftësie të jetë mesia. Shpëtimtari juaj, askush tjetër nuk mund t'i avëzër vendin e Jezu Krishtit. Vetëm ai është Jezusi. Vetëm ai është Jezus që do thotë Perëndia me ne dhe do thotë që Zoti shpëton. Vetëm ai është shpresa jonë e vërtetë. Sa burra kanë thënë, apo gra kanë thënë, gjithçka kam dashur është një grua që të më shërbejë dhe të më respektojë mua dhe të më bëjë të lumtur. Pastaj sa gra kanë thënë, gjithçka kam dashur është një burr që të më bëjë të lumtur. Asnjë grua nuk mund ta bëjë një burr të lumtur as sjelltas. Sigurisht që një grua duhet ta dojë dhe respektojë bashortin e saj. Dhe ka kënaqësi në këtë gjë, nuk po them këtë mos më keq kuptoni. Burri duhet ta dojë gruan dhe duhet të shërbejë gruas së tij. Por as burri dhe as gruaja edhe njëherë nuk mund të jenë shpëtimtari i njëri tjetrit ose burimi i lumturisë. Nuk ka ndodhur dhe nuk do ndodh asnjëherë një gjë e tillë. Një nga folësit që kemi pasur të këshillimi biblik në Shqipëri, ka këshilluar me qindra burra, fakt, që luftojnë me pornografinë. Edhe dini çfarë tha? Ai tha kështu. Kam parë burra që kishin gra shumë të bukura. Po dini çfarë tha? Luftonin me pornografinë. Kishin njëjtin problem si gjithë burrat që mendojnë që po të kishin një grua të bukur, nuk do të luftonin me pornografinë. Problemi nuk është mungesa e gruas të bukur. Problemi nuk është gruaja e bukur. Nuk po them që gruaja do të jetë shëmtuar, mos më keq kuptoni. Martesa nuk ecën sepse një mëkatar është martuar me një mëkatare tjetër. Në një botë të rënë. Si ndjeni deri tani? Por e vërteta është që kemi një Perëndi besnik. Kështu që disa prej nesh duhet ndalojnë së kërkuari për shpresën në vendin e gabuar. Në vendet e gabuara. Hiqni dorë nga këto gjëra. Ju nuk do të takoni një person që do t'ju thotë unë do t'jem lumturia juaj, ose që do t'ju jap juve jetë. Ju nuk do të gjeni një punë që do t'ju bëjë juve të lumtur. Ju nuk do të bëheni të pasur dhe pastaj do të jeni të lumtur. Ju nuk do të përjetoni diçka që do t'ju përmbush dhe do t'ju bëjë juve të lumtur. Asnjë nga këto gjëra dhe kurrë nga asnjë nga këto gjëra nuk do t'ju jap juve as lumturinë, as gëzimin, as qëllimin e kësaj jete. Në të vërtetë, vetëm kur jemi në këtë pikë, vetëm në këtë moment, kur ne shikojmë vetëm pa shpresë, vetëm atëherë ne kemi gjetur derën e shpresës. Jemi gati
të dëgjojmë për shpresën e vërtetë. Por le të shikojmë çfarë thon vargjet më tutje, vargjet 15 deri në 16, sidomos nga mesi vargut 15 deri në 16. Shikoni, Zoti e pa këtë thot dhe erdhi keq që nuk ka më ndershmëri. Ai e pa që nuk kishte asnjë. Dhe u habi që askush nuk ndërhynte. Atëherë thot i erdhi në ndihmë krahu i tij dhe ndërtësia e tij e ka mbajtur. Shikoni se çfarë thot Zoti. Perëndia thot shikoni rrotull, hidhni sy rrotull. Dhe thot këtë, nuk ka vend horizontal. Pra nuk ka asgjë në tokë ku mund gjendet shpresa. Në asnjë vend. Askush nuk është në gjendje t'ju jap juve shpresën që po kërkoni, edhe në vendet që ju po e kërkoni. Askush. Në dritën e asaj gjendje të pashpresë, në dritën e asaj që ne kemi humbur krejtësisht rrugën, në dritën e gjithë rebelimit tonë ndaj Perëndisë, ndaj shkeljes, mëkatit, ligësisë, shikoni se çfarë bën Perëndia. Me ne, më pas, ai nuk na kthen shpinën. Ne do ta kishim kthyer shpinën. Ne ja kthejmë shpinën një njeriu të tillë që bën gjëra të tilla, apo jo? Por lavdi Zotit që Zoti nuk është si ne, apo jo? Ai nuk na praktikon, nuk na thot, më ka ardhur në majt hundës për jush. Do t'ju fshi fare nga faqja e dhjeut. Shikoni se çfarë thot në fakt vargjet 16 dhe lexova dhe vargu 17 thot, ai u vesh me drejtësinë si me një barzmore. Dhe vurin mbi kryet e tij për krenarjen e shpëtimit, veshë rrobat e hakmarrjes dhe u mbulua me xhelozi si me një mantel. Kur të herë që gjejmë në dhjatën e vjetër krahu i Zotit, ky është një nga emrat e Mesisë. Zoti tonë Jezu Krishtit. Perëndia po thotë, tani thotë që ju jeni në këtë gjendje, në këtë moment kur jeni krejtësisht pa shpresë, ku nuk ka asnjë vend ku të shkoni për shpresë, unë do t'ju jap shpresë. Por unë nuk do të ndryshoj situatën, thotë. Unë nuk do të jap një marrëdhënie të re. Unë nuk do të jap një vend të ri, thotë. Nuk thotë do të çoj në Amerikë, në Jeruzalem. Por thotë do të jetë një person. Emri i tij është Jezus. Shpresa, thotë, do të lindë, shpresa, thotë, do të vinë në botë. Kjo është historia e Krishtlindjes. Historia e Krishtlindjes është shpresa që po vjen. Kjo është arsye pse engjëjt kënduan aq fort. Ato strofat lavdishme. Kjo është arsye pse erdhën të aduronin Jezusin njerëzit e ditur që po drejtonte ylli. Kjo është arsye pse barindëve u iku mendja, nëse mund të themi kështu. Pse u gëzuan kaq shumë barind? Lajmi i madh. Lajmi më i madh siç thot Beni, po lajmërojmë. Shpresën më të madhe. Pse u gëzuan pra ata aq shumë? Kur Jezusi erdhi në botë si foshnjë dhe u lind mes nesh. Kur Perëndia erdhi të banonte mes nesh, lindi shpresa. Shpresa ju kthye njerëzërimit përsëri. Shpresa pushtoi tokën në personin e Jezu Krishtit. Shpresa ka lindur kur Krishti ka lindur në botë. Nuk ka shpresë tjetër për njerëzimin dhe pra askënd në këtë botë përveç se personi i Jezu Krishtit. I madhërishmi dhe i larti, Perëndi dhe njeri, i pandar përjetësisht. Shpresa ka lindur kur Krishti ka lindur në botë. Shpresa kishte humbur për një kohë aq të gjatë, që në kopshtin e Edenit shpresa humbi. Por shpresa nuk humbi përfundimisht. Shpresa që ishte shkatruar nga mëkati, shpresa që ishte shkatruar nga rebelimi i njeriu ndaj krijuesit të vet, kthehet përsëri në botë. Jezusi sjell shpresën e Perëndisë në botë. Perëndia, njeri në botë, shpresa u lind në botë mes nesh. Kjo shpresë e premtuar në fakt nga Isaia 59 sjell dy gjëra me ardhin e shpëtimtarit tonë në botë. Në shpresën që ne kishim humbur, dhe këto dy gjëra janë drejtësi dhe hir. Shikoni vargjet 16 dhe 19 për një herë. Në fakt lexojmë 18 dhe 19, se lexojmë 16 dhe 19. Ai thotë do të japë secilit sipas veprave të vetë. Tërbimin kundërshtarëve të tij, shpagimin armiqve të tij, isheve do të japë shpërblim të plotë. Kështu do të kenë frikë nga emri i Zotit, nga ata nga perëndimi, prej lartësisë së tij, ata nga lindja. Kur kundërshtarit e vijë si një lum i furishëm, fryma e Zotit do të lartësohej kundër tij.
Vëllezër dhe motra, dëgjoni pak më vonë. E di që predikimi ka shkuar në gjatësion që përndoj, por dëgjoni më vonë, sepse kjo vërtet është një mesazh që është mesazh shpresë. Perëndia do të tregoj vendin ligësisë. Ai do ta dënoj ligësinë. Ligësia do të shpaguhet, thot ky pasazh. Këto fjalë përshkruese që ne gjejmë këtu duhet na sjellin neve edhe frikë, edhe ngushëllim. Ato duhet na bëjnë neve të marrim gjërat seriozisht. Dhe të kemi frikë dhe njëkohësisht të na ngushëllojnë këto fjalë. Pra këto fjalë duhet edhe na fusin frikën, por edhe duhet na ngushëllojnë. Pse? Pse duhet i marrim gjërat kaq seriozisht dhe pse duhet kemi frikë? Sepse është e qartë që profeti po thotë që kjo botë është një botë morale dhe jo thjesht një botë materiale, grimca molekulash. Pra nuk ka vetëm materie siç mëson bota, ekziston materia përjetësisht dhe asgjë tjetër. Por kjo botë është morale, që do thotë që secili do të jap llogari përpara krijuesit të vet. Kjo botë sundohet nga Perëndia i shenjtë që e merr seriozisht mëkatin. Mëkati është diçka tepër serioze. Mëkati është ligësi, mëkati është shkatrues, mëkati çon në vdekje, në ndarje të përjetshme nga Perëndia. Perëndia është i shenjtë dhe ai kurrë nuk do thotë, nuk ka problem që ke mëkatuar. Nuk ka problem që mëkaton, nuk ka problem që je shkelës dhe bën ligësi. Vetëm ti je i lumtur. Dhe të tjerat nuk kanë rëndësi se çfarë bën ti. Perëndia është i shenjtë. Ai që i shenjtë, ai nuk mund ta shikojë kurrë mëkatin dhe ai e urren mëkatin. Ai nuk do ta tolerojë kurrën e kurrës mëkatin. Ai do ta dënoj çdo mëkat që është bërë në këtë planet të tij. Kjo është toka e tij, është bota e tij, është universi i tij. Dhe bota do të njohë një herë për gjithmonë që ai është Perëndi dhe nuk janë njerëzit. Ai do të tregojë lavdinë e tij kësaj bote, siç po e tregon. Minëre, problemi që unë kam është që unë shpesh herë atë që unë duhet ta shikoj si mëkat, nuk e shikoj si mëkat, si ligësi, si shkeli, si rebelim. Mëkati nuk duket aq i keq shpesh herë. Si një mashkull, nëse je në qendër të në qendër tregtare dhe po shikon me epsh, në atë moment nuk shikon rrezikun, por shikon vetëm bukurinë. Nëse je adoleshent dhe po rebelon ndaj prindërve, duke bërë diçka ato që nuk duhet që ti ta bësh, nuk shikon rrezikun e mëkatit në atë moment. Nuk shikon ligësinë se çfarë po bën. Në fakt në atë moment ndjen vetëm atë gumzhimin e pavarësisë. Unë jam tani këtu. S'mund të thot babi im se çfarë duhet bëj. Unë nuk duhet të di çfarë thot ai, po do bëj siç dua vet. Perëndia është e përkushtuar edhe një herë në mënyrë absolute ndaj drejtësisë. Ai do të tregoj vendin mëkatit, por ka edhe ngushëllim në këto fjalë. Mbase ju mendoni se si mund të ketë fjalë ngushëlluese këtu. Ky është ngushëllimi. Nuk besoj se do donit ju të jetoni në një botë që nuk ka drejtësi. Nuk do donit besoj që të jetoni në një botë që sundohet nga dikush që nuk pyet për padrejtësi. Asnjë nuk do donte të jeton në një botë ku personi që drejton botën të mos zemërohet me ligësinë. Ka një mënyrë që zemërimi i Perëndisë është i drejtë dhe drejtësia e tij e shenjtë shprehet në universin e tij. Dhe drejtësia e tij është shpresa e këtij universi, kësaj bote. Zemërimi i Perëndisë ndaj mëkatit është përkushtimi i tij ndaj drejtësisë që do thotë që ai nuk do të pushojë, pra nuk do të gjej prehje derisa mëkati të marrë shpagimin që meriton. Derisa mëkati të mposhet përgjithmonë, derisa rebelimi ndaj tij të marrë fund dhe drejtësia e tij të vihet në vend. Ai nuk do të zbus kurrë qëndrimin e tij ndaj mëkatit, dhe asnjëherë nuk do të heqë dorë derisa të nxjerrë çdo molekul të mëkatit nga zemrat tona. Nga zemrat e gjithë secilit prej fëmijëve të tij. Do të vijë një moment kur mëkati nuk do të jetë më, sepse Perëndia i shenjtë është i përkushtuar ndaj drejtësisë. Dhe siç thot një predikues, që ne do të shkojmë te një funeral. Ne të gjithë do të donim të shkonim, asnjëri nga ne nuk do të shkonte në një funeral, apo jo. Por ne të duam, siç thot ai, të shkojmë te një funeral. Gjithë ne. Dhe ky funeral është funerali i mëkatit. Vdekja e mëkatit. Sepse mëkati do të vdes dhe ne do të jetojmë gjithmonë në një vend
ku nuk do të ketë më mëkat kurrë, nuk do të ketë më dhunë, nuk do të ketë më ligësi, nuk do të ketë më shkelje, nuk do të ketë sëmundje, nuk do të ketë vuajtje, nuk do të ketë asnjë gjë të ngjashme me këtë. Ato do të mposhten përgjithmonë nga Perëndia, sepse Perëndia ynë është i drejtë dhe Perëndia ynë është i shenjtë. Por shikoni, Perëndia nuk vjen vetëm i veshur me drejtësi, ai vjen i veshur me hir, vjen i veshur me dashuri. Shikoni vargu 20. Perëndia thotë që do të dërgojë një shpengimtar. Shpengimi është një term fakt i mrekullueshëm në Vjetën e Vjetër, edhe 3. Shmengosh do të thotë të blesh diçka mbrapsht. Kjo është ajo. Edhe Perëndia, shikoni vargu 20 çfarë thotë. Një shpengimtar do të vijë në Sion dhe për ata të kthyer nga rebelimi i tyre të Jakobi, thotë Zoti. Edhe Perëndia thotë kështu. Unë do të dërgoj birin tim, thotë, në botë. Dhe ai do të jetojë jetën e përkryer, thotë, që ju nuk mund ta jetoni kurrë. Ai do të heqë mëkatin e tij, do të marrë mëkatin e tij, do të marrë mëkatin tuaj dhe do ta vendosë mbi veten e tij. Do të vdes vdekjen që ju meritoni dhe që ju duhet të vdisni. Biri i Perëndis vdes si një qengje përsosur, vdes si një flijim i përkryer. Dhe vdekja e tij kënaq zemërimin e Perëndis, kënaq drejtsinë e Perëndis, dhe pastaj ai do të ringjallet përsëri, ai ringjallet përsëri. Dhe do të mund vdekjen në mënyrë që të na jap neve jetë të përjetshme. Kështu që përmes jetës së tij, përmes vdekjes së tij, përmes ringjalljes së tij, drejtësia e Perëndis vihet në vend. Drejtësia e Perëndis na jepet neve. Ne jemi të drejtë, jo nga drejtësia, jo nga merita jon, por nga jeta, vdekja, ringjallja e Jezu Krishtit që na është numëruar neve. Në këtë mënyrë ne mund të qëndrojmë përpara Perëndis së shenjtë sikur të mos kemi mëkatur asnjëherë të vetme. Të mos kemi frikë nga zemërimi i tij dhe ai të na pranojë në fakt në krahët e tij dhe të na ftojë në një marrëdhënie të personale të afërt intime me Perëndinë për jetën përgjithmonë. Ai do që ne të njohim atë personalisht. Sepse mëkati është ai që na ndan nga Perëndia, por mëkati në Jezu Krishtin nuk na ndan më nga Perëndia. Imagjinoni pak. Për shkak të Krishtit, Perëndia na trajton neve sikur nuk jemi mëkatuar as edhe një herë të vetme, sikur ne jemi biri i tij, sikur ne kemi jetuar përsosmërisht jetën që ne duhet jetonim. Dhe nuk ka asgjë në llogarinë e tij për neve. Çdo gjë është larg nga Jezu Krishti. Nga jeta e vdekja e tij. Krishti vdiq të shlynte mëkatin që na ndante neve nga Perëndia. Dhe ne të jetonim gjithmonë në bashkësi me Perëndinë. Vargjet në fakt 16 dhe 20 janë një parashikim që na jep neve profeti Isaia i kryqit të Jezu Krishtit. Ato janë një shpallje e kryqit. Në fakt, sepse në kryqin e Krishtit takohen së bashku drejtësia e shenjtë e Perëndis dhe hiri i tij i përsosur bëhen një pufën së bashku, siç thonë teologët zakonisht. Kryqi na bashkon neve me Perëndinë, sepse te kryqi lahen mëkatet tona, vihet në vend drejtësia e Perëndis. Dhe ne lihemi të lirë për shkak të jetës së vdekjes së Jezu Krishtit. Në atë moment në kryq drejtësia e Perëndis bie mbi Jezu Krishtin. Ai duron zemërimin e Perëndis për mëkatet tona. Ai merr mbi veten e tij të gjithë dënimin që ne meritojmë dhe i hiri i Perëndis shpërthen në ne në falje, në mëshirë dhe hir, sikur ne nuk jemi mëkatuar asnjëherë. Edhe një mëshirë kaq të madhe ndaj nesh, si burimi i vetëm i shpëtimit tonë. Dhe çdo njeri. Jeta, vdekja, ringjallja e Jezu Krishtit është burimi i vetëm ku nga ne mund të vi mirësia e Perëndis. Pa Jezu Krishtin, asnjë njeri nuk do ta njohë mirësinë e Perëndis kurrë. Do të njohë vetëm drejtsinë e tij. Jezu Krishti është drejtësia. Jezu Krishti është hiri. Fjala u bë mish. Dhe ne sot ditën lavdim e të vetëmit lindurit të Perëndis, plot hir e të vërtetë. Ligji thot u dha nga Mojsiu, por hiri dhe vërteta erdhën përmes Jezu Krishtit. Plot hir edhe të vërtetë. Dhe në Krishtin, Perëndia na trajton edhe plot hir dhe të vërtetë. Për shkak të Jezu Krishtit dhe për asnjë arsye që gjendet tek ne. Në kryq është Jezu Krishti që na jep neve shpresën. Sepse aty bashkohen së bashku edhe një herë drejtësia me hiri.
Shpresa kthehet në atë moment. Sepse pikërisht në atë moment kthehet drejtësia e Perëndisë në vend. Në atë moment drejtësia dhe hiri takohen. Ai moment na jep neve atë gjë që kemi nevojë më të vërtetë ne. Ne kemi nevojë për problemin tonë më të madh, më të thellë, që është mëkati që na ndan neve nga Perëndia. Vinë re shenjtorit e dhjatës së vjetër. Ato po jetonin në rrëmujt e asaj që quhet të tashmes dhe akomas. Ata tashme ishin shpenguar nga Egjipti. Ata tashme kishin marrë ligjin, tashme kishin folur profetët që do të vinte Mesia. Tashme lavdia e Perëndisë kishte banuar në qendrat e Izraelit, popullit të tij, por nuk kishte ardhur akoma Mesia i premtuar. Ata po jetonin në mes të rrëmujës dhe mbaheshin të shpresa e ardhjes së tij. Ju dhe unë jetojmë tani në mes prapë të tashmes dhe megjithatë akoma. Tashme Jezusi ka ardhur, tashme ai ka jetuar, tashme ai ka vdekur, tashme është ringjallur, dhe tashme fjala na është dhënë neve, tashme është dhënë frymën e shenjtë, por mëkati nuk është në poshtë plotësisht akoma nuk mbretëron Jezu Krishti përfundimisht në botë. Dhe në mesin e rrëmujës të jetës tonë, tashme, pastaj që tashme ka ndodhur dhe akoma që s'ka ndodhur, ne mund të hedhim syt përsëri tek një shpresë. E cila është shpresa jonë? Shpresa mund të jetë shpresë e vërtetë vetëm kur vendosim shpresën tonë tek një person i vetëm, te Mesia, Jezu Krishti, te Zoti Jezu Krishti, i cili jo vetëm na jep neve jetë të përjetshme, por Jezu Krishti bëhet pjesë e vështirësive tona dhe shfaqet besnikërisht ndaj nesh. Por ai edhe një ka premtuar jo vetëm një vend në përjetësi, por ai ka premtuar që do të jetë me ne në çdo moment, në çdo rrethana, në çdo situatë, në sëmundje, në vujtje, apo edhe në luftën tonë me mëkatin. Dhe ne do të jetojmë me të në një vend, një ditë, me paqe, drejtësi dhe gëzim absolut, përgjithmonë në përjetësi. Tani, nëse ai ka garantuar një vend përjetësisht për ne, ai duhet të garantonte edhe hirin që na duhet neve për shkuar në përjetësi. Nëse sepse ai nuk na ka dhënë hir vetëm që të shkojmë tek Perëndia, por na jep hir neve të shkojmë në përjetësi. Kështu që premtimi i hirit të ardhshëm, pra një hir që do na shpëtoj, është hir i tanishëm. Tani na jepet hir nga Perëndia. Kjo është arsye për shpresë. Ne kemi Krishtin që është në ne, që është për ne, dhe që hiri i tij është mjaftueshëm për ne, që Jezu Krishti do të jetë me ne në çdo moment, në çdo situatë, dhe do ta gjejmë atë besnik, dhe ai do të shfaqet në dashurinë e tij, me besnikërinë e tij në çdo moment të jetës tonë. Nuk ka rëndësi se sa shqetësuese është situata që ju ndodheni tani. Nuk ka rëndësi se sa vështirë ju jetoni në këtë vend. Nuk ka rëndësi sa vështirë janë njerëzit me cilët ne jetojmë në vendin tonë. Nuk jetohet me shqiptarët. Ne mund të zgjohemi në mëngjes dhe mund të themi kështu: unë e kam takuar shpresën. Shpresa ka ardhur dhe ka pushtuar jetën time në personin e Jezu Krishtit. Ka shpresë në botën time. Shpresa ka ardhur dhe shpresa do të vijë dhe do të më çlirojë mua përfundimisht nga ajo që është rrugë e të tashmes dhe asaj që s'ka ardhur akoma. Ka shpresë të vërtetë dhe ajo gjendet vetëm në Jezu Krishtin. Le të largojmë syt nga çdo lloj gjoje ku mund të kemi ne vendosur shpresën, dhe të mbajmë fort syt te Jezu Krishti, Zoti dhe Shpëtimtari. Pati dashurillor, ne vim në praninë tonë dhe falenderojmë kaq shumë për shpresën kaq të madhe që ka lindur për ne. Që biriu i dashur lindi në botë për na sjellë neve shpëtim. Për na kthyer neve shpresën, për na dhënë neve shpresën e vërtetë. Dhe falenderoj Zot që ke sjell të shpresë në jetën tonë. Që ne ke rilindur dhe o Zot lutem që ne me hirin tënd të vazhdojmë të jetojmë për ty dhe për lavdin tënd çdo ditë. Lutem për gjithçka në emrin e Krishtit.